Voglushi në foto është një nga politikanët më të njohur sot në Shqipëri. Djali që po shihni në foton sipër është një nga politikanët më të njohur në Shqipëri sot. Ai është Erjon Veliaj dhe drejton bashkinë më të rëndësishme në Shqipëri, atë të Tiranës. Veliaj ka një karrierë të gjatë politike, pasi ai është angazhuar në këto aktivitete që në moshë shumë të re. Fotoja që ju shihni është postuar nga vet Veliaj, i cili ndër të tjera shkruan: "Herën e parë tek amfiteatri i liçenit kam qenë 4 vjeç me Timat."